Meza në mes është kjo loj që po luajm tash së bashku. I kemi 5 rrët dhe 5 shkopinja atje ose 5 shtiza të cilave duhemi me i gjujt edhe me tentu me i qëllu. Në qofë se qëllojmë me unazën e njëjt, shkopin e njëjt, i kemi 2 pik. Nëse me unazën me ngjyrë tjetër e qëllojmë ngjyrën tjetër, e kemi 1 pik. 5 mundësi i ke ylli, mundesh me fillu me provu prej këtu, jo ma afër. Hajde ylli. Një mundesh me shkun pak ma afër, sepse ti e më i shkurt me trup se sa e Dina. Hajde. Edhe një. Një qëlloj, bravo, një pik. E Dina mbledhi unazat. Të shohim. E Dina si po ja del. E Dina e ke edhe një atje. Pas kësoj sfide, fituse e merë bicikletën, kushdo prej këtyre dy bukuroshve cilët i kemi në studio e fiton këtë loj, e fiton bicikletën nga Pilot Bikes. E Dina, fillo. Një shkoj, dyta shkoj, e treta shkoj. Hajte, E Dina, shfrytëzoj mundësit që i ki. Nëse qëllon, bete një baraz. Jo, nuk e qëlloj, E Dina, fatkecish, nuk e qëlloj, por shumë mirë ke lujt. Nga një herë është ma e fështira kjo unaza në mes, për atë e kemi lujnë edhe ma të fështiran për duratën ma të muadhe. Me një pik të vetme, e fitove një biciklet me një pik të vetme, ylli. Wow! A donë me provu? Po. Mos për nardzo është në studio? Jo. A din me ngoa mirë bicikletën? Hajde. Provoje në qofë se nuk ndihesh stabil, mos shko. Ose vetëm rikto, mos me provu, e provo në shpe. Me prindër e të afer. E gëzosh bicikletën, ylli, kemi marrë tash, po përshkojmë njëherë me shiku që ka nga ka përgatitur Rona.